Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Sot këtu në qytetin Elbasanit duam të vijojmë me një stacion shumë të rëndësishëm të prezantimit të programit ton qeverisës për një rilindje shqiptare. Do të flasim sot për ekonominë, do të flasim për pjesën e parë kornizën kryesore të zhvillimit ekonomik, për kuadrin makroekonomik të vendit, për modelin e zhvillimit ekonomik, për punësimin, për taksimin e ndershëm, për mbështetjen për sipërmarrjen, do të flasim për tregun bankar dhe financiar. Kam kënaqësinë që të jem në panel bashkë me kolegët e mi, Mimi Kodheri, Evis Kushi, Shkëlqim Cani dhe Arben Ametej. Dhe pa dyshim me kryetarin e PS-s Edi Rama. Do të komunikojmë me ju për këto çështje, do të kemi në disa momente edhe ndërhyrje të vetë Edi Ramës për të prezantuar pjesë nga programi dhe linjat kryesore të programit tonë. Faleminderit. Përshëndetje. Detyra ime në këto 5 minuta, edhe pse do duhet një natë e tërë dimri, do të jetë që të prezantoj një model dështimi të qeverisjes së ekonomisë shqiptare. Për një model i cili ç'është vërteta sipas shifrave zyrtare flet për rritje ekonomike, por nuk ka zhvillim. Flet për rritje ekonomike, por nuk ka mirëqenie. Flet për rritje ekonomike, por nuk ka punësim. Por le të ndalem në disa nga treguesit shpejt e shpejt për të argumentuar çfarë thash në fillim. Ne kemi një ekonomi që në 8 vite ka një rritje ekonomike me shifra zyrtare 4 herë më pak nga që është premtuar, ndërkohë që borxhi publik është dyfishuar. Kemi një ekonomi që në vitin që shkoi, borxhi ishte më i lartë se sa rritja ekonomike. Pak a shumë, ajo që dua të them është që na u premtua një shtëpi me 4 kate, na u ndërtua një shtëpi vetëm me 1 kat, dhe borxhi i marrë është 1 milion euro, ndërkohë janë përdorur vetëm 500 mijë euro. Ku janë 500 mijë euro të tjera? Ndoshta janë tek interesat e borxhit që Shqipëria i ka 2 deri në 3 herë më të larta nga të gjithë vendet e rajonit. Pra, fqinjët tanë e marrin borxhin me 5%, supozojmë, ne e marrim me 10-15%. Tjetër, ne kemi një ekonomi që në 8 vite importi është rritur zero dhe ku vetëm nga vjedhja që bëhet në dogana, llogariten humbjet minimale në 2 miliardë euro. Ne kemi një ekonomi që rritet, po krijon zero vende të reja pune, ndërkohë që është premtuar për 160.000 vende të reja pune, dhe ndërkohë që çdo ditë grupit pa punëve i shtohen të rinj që mbushin moshë për punë dhe që kërkojnë punë. Kjo është si puna e një gjagjëze. Nga një anë kemi zero rritjen e punës, nga ana tjetër shtohen të papunët, por në shifrat zyrtare që na pasqyronin stati dhe qeveria, papunësia ulet në çdo radhë që raportohet. Tjetër, ne kemi një ekonomi që rritet, por që shton varfërin, e thellon varfërin, e shtrin në të gjithë Shqipërinë varfërin. Sot, konsumi për familje është më i vogël nga i vitit 2008.
Sot kemi një ekonomi që rritet, e vërteta, por kemi pasiguri për jetën. Çdo ditë dëgjojmë vrasje nga më të çuditshme. Por pasiguria është edhe për ujin, është edhe për ilaçet që janë të skaduara, është edhe për ushqimet që janë jashtë standardit. Çdo ditë dëgjojmë nga një histori të tillë. Por një gjë e kemi të sigurt. Kemi pasiguri për gjitha këto, por kemi të sigurt atë që çmimet rriten goxha. Kemi një ekonomi që nuk zhvillon kapitalin njerëzor, që do të thotë diploma plot, por nuk ka vende pune për ato diploma. Ose tuaj na thonë që studentët apo nxënësit tuaj nuk janë të kualifikuar për punën tonë. Kemi një ekonomi që rritet, por që e dëmton thellësisht dhe thellë mjedisin. Kemi një ekonomi e cila i shfrytëzon barbarisht burimet natyrore të vendit. Kemi një ekonomi që rritet, e me gjitha të investimet publike janë pikjat, janë pëtuaj se sa gjysma e vitit 2008. Asnjë objektiv i kësaj qeverie nuk është realizuar. Ka objektiva shumë që janë përkejsuar. Kriza ka ngërtyer vendin dhe ekonomin nga do, dhe efektet do të ndjehen edhe në kohën vijim. Për shumë mund t'ju përmend që ekonomia rritej sepse bazohej mbi rritjen e kreditimit me 50% dikur mesatarja. Sot është 0% rritja e kreditimit. Jemi të mallkuar dy fish. Një nga të qenët vend i pazhvilluar dhe dy nga pasja i një qeverie sa ignorante, aq edhe arrogante. Kemi një qeveri që pothuajse totalisht ka dështuar në parashikimet e veta. Mjafton t'ju përmend që në vitet 2006-2012 u arktuan 1 miliard dollar më pak nga që ishte parashikuar në buxhet, ndërkohë që kjo qeveri ka krijuar 200 milion euro detyrime ndaj biznesit që nuk i shlye. Kemi një zinxhir borxhesh në ekonomi. Ekonomia, shteti ka borxhe ndaj biznesit, siç e thash, por biznesi ndërkohë ka ndaj njëri tjetrit, ndërkohë janë lista e dyqaneve për arsye se nuk punësohen njerëz dhe dohe mos ata do të kërkojnë të ushqehen. Por kemi dhe borxhe ndaj bankave për arsye se biznesi dhe individët nuk shlyejnë dot kredit nëpër banka. Situata makro është edhe më e ndërlikuar. Për arsye se do të ballafaqohemi me fenomenet cilat do të shtrihen në disa vite. Mund t'ju përmend këtu sistemin elektroenergjetik në tërësi, mund t'ju përmend sistemin e pensioneve, mund t'ju përmend një faturë relativisht lartë të pronësisë. A është në i gjë e re kjo që përmend? A është për herë të parë që po flet Partia Socialiste për këto fenomene? Jo. Jo, kriza dhe këto fenomene ne i kemi trajtuar si nga pikpamja e analizës, nga paralajmërimi dhe nga zgjidhjet, që në dhjetor të vitit 2009, ku Asambleja Kombëtare në muajin dhjetor 2009 është mbledhur vetëm për këto çështje. Por për ta mbyllur, për t'i rënë shkurt pra, dy janë momentet që do të dua të theksoj. Një është që kriza nuk është e importuar, siç kërkojnë tashmë nga e shes qeveria. Por është e krijuar nga mos menaxhimi si duhet dhe në kohë nga kjo qeveri. Dhe së dyti, bashkëfajtor janë sa qeveria dhe Banka e Shqipërisë. Ju faleminderit. Atëherë në modelin e ri ekonomik që Partia Socialiste propozon në programin e saj të rilindjes, qëllimi kryesor, qëllimi strategjik i ynë është që të transformojmë ekonominë shqiptare nga ekonomia e një vendi të varfër, më i varfri në Evropë, në një vend, në një ekonomi të një vendi të zhvilluar, të begat dhe të integruar plotësisht në Bashkimin Evropian. Sigurisht për ta realizuar këtë, ne duhet fillimisht të ndryshojmë strukturën bazë të ekonomisë. Nga një ekonomi që bazohet tek emigracioni, te importi, te informaliteti, në një ekonomi e cila bazohet tek puna dhe tek produktiviteti. Tre janë prioritetet tona kryesore për të realizuar këtë qëllim kryesor. Së pari, një ekonomi prodhuese, e cila do të mund të rrisë produktivitetin e saj dhe të zgjerohet sa më shumë,
me produkte cilësore dhe me përdorim afatgjatë. Sigurisht që ne fokusin kryesor do të avëm të kato sektor prodhues që kanë avantajë në raport me sektorët e tjerë. Për shembull, ne do të mbështesim shumë sektorët që nxisin punësimin. Ne do të mbështesim sektorët që kryojnë vlerë të shtuar në ekonomi. Si dhe gjithashtu do të nxisim ato sektorë që kryojnë ose zgjerojnë prezencën e produkteve shqiptare në tregjet e importit. Së dyti, prioriteti unë i dytë, është një ekonomi rurale, moderne dhe produktive. Dhe dy do t'jenë qëllimet kryesore këtu, e para njerë, të mund të furnizojmë tregun shqiptar me produkte bujqësore, që derim sot pjesa më e madhe importohen nga jashtë, dhe së dyti të mund të përmirësojmë cilësinë e jetës në fshat. Pra, ky sektor të rris të ardhurat në mënyrë të tillë që të përmirësohet standardi i jetesës në fshat, që sot e dimë gjithë që niveli është shumë i ulët. Dhe së treti, prioriteti i tretë janë shërbimet e tregut, të cilat duhet rriten qoftë në sasi, qoftë në cilësi. Unë do të ndalesha pak në një nga sektorët të cilët janë lënë pas dore më shumë gjatë dy dekadave të fundit. Konkretisht turizmi. Të gjithë ne jemi të vetëdijshëm që turizmi është një sektor dhe sektor shumë i rëndësishëm për ekonominë dhe Shqipëria ka një kapacitet turistik të lartë. Kemi një vi bregdetare të gjatë, kemi vënde malore me një bukuri të veçantë, kemi lumenj, kemi liqene, atëherë që të gjitha këto duhen shfrytzuar për të zhvilluar sa më shumë turizmin. Nga ana tjetër, kemi dhe një trashëgimi kulturore të pasur. Kemi disa karakteristika si popull shqiptar, bujaria, mikpritja që përsëri e ndihmojnë zhvillimin e turizmit. Kështu që ne do të përpiqemi që sektori i turizmit marrë një fokus të veçantë që i ka munguar gjatë gjithë këtyre viteve të fundit. Gjithashtu do të përpiqemi që dhe Shqipëria të kthehet në një qendër rajonale shërbimesh, duke shfrytzuar pozicionin gjeografik shumë të përshtatshëm në lidhje me Bashkimin Evropian, si dhe atë pozitën gjeografike, strategjike në kalimin e rrugëve nga lindja në Perëndim. Faleminderit. E vi si foli me të drejtë për një model të ri ekonomik dhe në fakt në gjithë programin tonë modeli ynë ekonomik është i dallueshëm nga i ashtuquajtur model i Partisë Demokratike, i cili sigurisht në fundet e të vjeçarit të tyre është i dështuar dhe duket qartë që është i dështuar dhe ka sjellë vetëm varfëri. Dhe në modelin tonë ekonomik, sigurisht që nuk mund të ketë dot zhvillim ekonomik nëse ne nuk riaktivizojmë burimet natyrore të vendit në funksion të zhvillimit ekonomik të vendit, në funksion të punësimit dhe në funksion të përmirësimit të jetës së qytetarit. Dhe jo ashtu siç ka ndodhur sot që burimet natyrore janë përdorur nga një dorë klientësh të qeverisë dhe në fakt në dëm të ekonomisë shqiptare, në dëm të qytetarit shqiptar dhe në dëm të interesave kombëtare. Dua që me ju të bashkëbizetoj sot me logjikën, a mund të ketë dot një industri nafte e cila kontribon zero në buxhetin e shtetit? Ju duhet ta dini të gjithë që sot në buxhetin e shtetit industria e naftës nxjerrëse dhe përpunuese kontribon zero. E pra, në fakt gjitha vendet që i ka bekuar Zoti me këtë pasuri kombëtare, të gjitha e shfrytëzojnë për të përmirësuar jetën e qytetarëve të vet. Çfarë ndodh me naftën shqiptare? E gjithë nafta shqiptare eksportohet. E gjithë nafta shqiptare eksportohet për të përpunuar jashtë Shqipërisë. E ndërkohë, asetet tona përpunuese, armo, nuk funksionon. Për ne, për Partinë Socialiste, për programin ton, për modelin ton ekonomik, kjo është e papranueshme. Dhe ne do të aplikojmë atë që quhet procesi mbyllur, procesi plot i përpunimit të naftës. Nafta shqiptare do të përpunohet brenda vendit, duke shtuar vlerën, duke shtuar punësimin dhe duke shtuar të mirat për qytetarët shqiptarë. Vazhdojmë më tej po me industrinë e naftës. Ka koncesione të tëra, të cilat në fakt janë përtej syve të publikut dhe as pak transparente.
E dini të nderuar qytetar që vetëm për shkak të heqjes së të drejtës sovrane, buxheti i shtetit humbet 150 milion dollar në vit. E pra, në modelin ton ekonomik, në transparencën ndaj koncesioneve dhe në riformatimin e marrëdhënies shtet me koncesionet në industrinë e naftës, sigurisht që ne jo vetëm që të bëjmë transparente, por të ta rivendosim të drejtën sovrane në të mirë të qytetarëve shqiptar. Ne jemi një vend me pasuri ujore i dyti në Evropë për frymëpopullsie. Çfarë ndodh me ne? Çfarë ndodh me industritë elektroenergjetike shqiptare? Sot është në falimentim. Është e mbytur, e ngarkuar nga një zinxhir i pamëshirshëm, i paarsyeshëm, i palogjikshëm borxhesh për 1.2 miliard dollar. Në fakt çfarë ka ndodhur me qytetarin shqiptar? Ju e dini që fatura energjisë elektrike sot është dyfish nga ajo që ka qenë në vitin 2005. E pra, gjithë falimentimi i industrisë elektroenergjetike shqiptare e këtij sektori rëndon mbi faturën, mbi xhepin e qytetarit të zakonshëm shqiptar e familjarëve shqiptar. E pra, ne këtë nuk do ta lejojmë. Momentin që ne riformatojmë komplet marrëdhënien me sektorin elektroenergjetik, sigurisht një nga qëllimet tona kryesore është ulja e çmimit të energjisë elektrike. Për te i kësaj, sigurisht, e rëndësishme është reaktivizimi i këtij sektori. E dini që nga ajo që ka premtuar Sali Berisha këtu e 8 vite përpara, pra një superfuqi energjetike, unë dua t'i them qytetarëve shqiptarë që sot ne, jo vetëm që nuk jemi dot një superfuqi elektroenergjetike, por sot ne importojmë gjysmën e konsumit, të asaj pra të konsumit shqiptar. Tjetra, a mund të ketë një Shqipëri të begat pa shfrytëzuar mineralet e veta? E pra, ne të gjitha këto, me ardhjen tonë në 23 qershor në pushtet, do t'i riformatojmë në të mirë të qytetarëve shqiptar. Faleminderit. Tani, ne jo rastisht kemi ardhur disa herë rresht në Elbasan dhe jo rastisht kjo pjesë e programit ton prezantohet këtu. Janë 9 libra që janë në versionin elektronik dhe ky është libri 4 që është një nga 2 librat e ekonomisë. Zgjodhëm Elbasanin sepse ne besojmë që ky qark i goditur jashtëzakonisht rënd nga papunësia ka një potencial shumë të madh qoftë natyror, qoftë njerëzor për t'u kthyer punës, për të prodhuar përmes punës dhe për të krijuar mirëqenie nga puna. Ne duam që në qeverisjen tonë t'i japim, siç e dëgjuat, një pamje të re modelit të zhvillimit. Un dua të ndalem në këtë ndërhyrje tek bashkëpunimi ynë me Kosovën, bashkëpunimi ekonomik me Kosovën. Por më parë dua të them diçka lidhur me punësimin, duke qenë se në fund ditës e gjithë skema e programit në aspektin ekonomik, dhe këtu jo vetëm në fushat që janë lidhur drejt për drejt me ekonominë, po dhe në arsim, si një pjesë shumë e rëndësishme për ne për të nxitur punësimin, lidhet me punësimin. Ne kemi folur shpesh për një shifër zyrtare të rënjes punësimit në këto 4 vite. Dhe jemi referuar Institutit Statistikave, sipas cilit nga viti 2009 në vitin 2013, pra në 3 vjet, kanë humbur 51.000 vende pune. Kundërpërgjigja nga ana e qeverisë ka qenë shumë dobët dhe madje jo etike në raport me publikun.
mbështetur mbi gënjeshtra pas gënjeshtrash, lidhur me ato 10.400 kilometra rrugë ndërtuara, një prallë që pastaj i hap rrugë prallës së hapjes vendeve të punës në rrugë etj. Etj. Dhe çka ka ndodhur pas një shkëmbimi relativisht gjatë replikash lidhur me punësimin. Pak ditë më parë, faqja zyrtare e Institutit Statistikave është fikur. Ka pasur një blackout për rreth 4 ditësh, madje me shakan që është gjysma të vërtetës, kemi vënë një bast me Ilir Beqen, sekretarin e programit, që kjo nuk ishte një fikje teknike, por mbas këtij blackouti do të kishim ndryshime të konsiderueshme në shifra. Dhe faktikisht është rindezur faqja e Instatit dhe nga 51.000 vende pune të humbura në 3 vjet kanë mbetur vetëm 9.000. Pra me një manover në kompjuter është rritur punësimi me disa 10.000 vende pune dhe me gjitha të, edhe mbasi e kanë manipuluar në mënyrën më brutale shifrën e rënjes së punësimit, prapë se prapë nuk kanë mundur të shkojnë më shumë se sa minus 9.000. Pra nuk kanë mundur të aqojnë 0 ose të aqojnë pozitive. Ndërkohë që sot ne kemi dispozicion një tjetër burim zyrtar, që është Banka e Shqipërisë, dhe unë do doja të sillja në vëmendjen tuaj dhe të publikut disa dhëna, shumë shkurtimisht, pa u lodhur me shifra, që vërtetojnë atë çka ne kemi thënë në mënyrë të përsëritur. Kemi folur në mënyrë të përsëritur për faktin se rritja nominale e pagave që qeveria e propagandon si sukses të madh ekonomik dhe ju kërkon qytetarëve të jenë të lumtur me këtë zhvillim, në fakt nuk është shoqëruar me rritjet e fuqisë blerëse, por me rënjet të fuqisë blerëse, kemi thënë ne. Sepse për ne në fund fundit llogaria e thjesht është ajo që bëhet në xhepin e qytetarëve dhe në buxhetin e familjeve. Të thuash që e rritëm pagën me kaq e me aq, ke thënë vetëm gjysmën e të vërtetës, sepse gjysma tjetër është sa kjo rritje e pagës ka sjellë rritje të konsumit dhe sa ka sjellë rritje të fuqisë blerëse të familjeve. Pra, a blen më shumë apo blen më pak? Dhe si çdo gjysmë e vërtetë që mund të jetë një gënjeshtër më e madhe se gënjeshtra, kjo gënjeshtër del lakuriq kur në raportin e Bankës Shqipërisë thuhet mbështetur mbi dhënat e statistikave afatshkurtra, tregusi i pagës mesatare në ekonomi shënoi një rënje vjetore mesatare me rreth 7.7% gjatë tremujorëve të parë të vitit. E deflatuar me indeksin e çmimit të konsumit, paga reale e shqiptarëve ra me 9.4% në krahasim me vitin e kaluar. Pra, paga reale e shqiptarëve është rreth 10% më e ulët, konsideruar fuqinë e tyre blerëse. E dyta, që përsëri nënvizon atë që ne kemi thënë në mënyrë të përsëritur. Aktiviteti i investimeve private vlerësohet këtë qënë më i ulët gjatë vitit 2012. Kjo e curi reflektohet nga rënja e importit makinerive dhe pajisjeve me minus 16.7%. Së treti, forca e punës vim përsëri tek debati nëse është rritur punësimi apo ka rënë punësimi. Janë dhënë ca shifra fantastike që
janë krijuar 200.000 vende pune, nga këto 130.000 janë krijuar mbushësi dhe me radhë. Ja çfarë thot Banka e Shqipërisë. Forca e punës jo në vite, po nga tremujori i dytë në tremujorin e tretë, dhe këto janë matjet e fundit. Nga tremujori i dytë në tremujorin e tretë të vitit 2012 ka rënë me 12.000. Me 12.000. Ndërkohë që në sektorin privat bujqësor, aty ku në fakt bëhet dhe gjithë manipulimi me shifrën e punësimit, aty ku në fakt mundohet fshihet qeveria për të thënë se nuk janë 1 milion e të papunë si shtemi ne, dhe aty ku qeveria pretendon se ka hapur 130.000 vende pune, vetëm nga tremujori i dytë në tremujorin e tretë të 2012-s, kemi 21.000 vende pune. Fitoren tonë do rriten taksat. Ja çfarë thot Banka e Shqipërisë. Për vitin e kaluar, në kategorinë të ardhurave tatimore, zëri i vetëm me kontribut pozitiv në ndryshimin e të ardhurave ka qenë ai i taksave kombëtare me rreth 2.2%. Në ndikimin e masave fiskale që kanë sjellë rritjen e disa taksave krahasuar me një vit më parë. Pra, vetë Banka e Shqipërisë nxjerr pa atë që ne e kemi thënë. Taksat nuk janë ulur. Taksat janë rritur. Dhe të gjitha këto dhëna të mbledhura së bashku nxjerrin qartësisht në pa dallimin shumë të madh mes atyre që do të qeverisin Shqipërinë dhe për 74-5 ditë dhe nesh që do të qeverisim Shqipërinë mbas 23 qershorit. Ky dallim është edhe këtu në qasjen ndaj ekonomisë reale, ndaj shifrave reale, ndaj problemit real të ekonomisë familjare sot, që është krejt e kundërt me qasjen e tyre. Qasje e tyre ndaj ekonomisë reale është një qasje manipuluse. Për shkak se ekonomia reale nuk mund zhvillohet më tutje me këtë model që ka shtërruar, qasja jonë është që të ndryshojmë modelin ekonomik dhe të nxjerrim në dritë shifrat reale për ndërtuar me shqiptarët një marrëdhënie etike. Nuk mundet që qeveria të gënjej për ditë dhe ta çoj për ditë në drejtim të gabuar një popull tërë duke i nxjerrë përpara shifra të manipuluara dhe duke falsifikuar realitetin. Dhe sigurisht, qasja e tyre është, ne ju kemi rritur rrogat, ju duhet jeni të lumtur, qasja jonë është, rritja e rrogave matet në rritjen e fuqisë blerëse familjeve. Nëse rroga rritet kaq dhe çmimet rriten kaq, atëherë praktikisht nuk është rritur, po ka rënë ekonomia familjare. Për të kthyer tek pjesa e programit që ka të bëjë me bashkëpunimin me Kosovën. Ne besojmë se kemi një potencial shumë të madh të pashfrytëzuar për ekonominë tonë kombëtare, që është situata e re gjeopolitike e shqiptarëve në rajon dhe prania e dy shteteve shqiptare që deri më sot nuk kanë arritur dot të ndërtojnë dhe ne mendojmë për përgjegjësitë e qeverisë shqiptare urat e bashkëpunimit ekonomik në mënyrë të tillë që kjo situatë re dhe paqja e bashkuar me Shqipërinë dhe me Kosovën si faktor stabiliteti të prodhoj mirëqenie ekonomike. Të mos jetë thjesht një statu quo në vetë vete, por tjetë një platformë zhvillimi ekonomik. Dhe shumë shkurtimisht do thosha që ne duham të ndërtojmë një
hartë të prodhimit bujqësor dhe blektoral, së bashku me një plan kombëtar për agropërpunimin, që dëshirojmë të ndërtojmë bashkarisht me qeverinë e Kosovës, duke e konceptuar gjithë hapësirën shqiptare, që nuk ka pse të pengohet nga një kufi që praktikisht nuk na pengon për të bërë asnjë lloj aktiviteti ndërsjell, në mënyrë që prodhimi shqiptar, bujqësor dhe blektoral, të jetë një prodhim që zhvillohet në një hapësirë tregtare më të gjerë dhe njëkohësisht të përfitojmë nga variacionet klimaterike në një territor më të madh. Së dyti, ne do ta vëmë më njëherë lëvizje projektin e bllokuar të interkonjeksionit, pasi besojmë që në aspektin e sigurisë energjetike dhe në aspektin e prodhimit të energjisë me tendencë uljen edhe të çmimit të energjisë ka një potencial të pashfrytëzuar pikërisht në bashkëpunimin mes Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe paralelisht me vënien lëvizje me njëherë të projektit për interkonjeksionin, ne duam të ndërtojmë bashkarisht një plan strategjik për sigurinë energjetike të kësaj hapësire shqiptare dhe për furnizimin me energji në një treg që është më i gjerë se sa tregu në vete i Shqipërisë dhe i Kosovës, duke parafituruar edhe fal konsultave që kemi bërë me ekspert të huaj, mundësin që potenciali i këtij tregu mund të shtrihet dhe përtej dy shteteve tona. Së treti, Shqipëria ka pasur në të kaluarën, në vitet 30, një ofertë turistike të unifikuar bashkë me Kosovën. Duke shfrytëzuar faktin që një ofertë e tillë është shumë më e shtrirë për gjatë vitit, pasi pjesa bregdetare është e shfrytëzueshme në një periudhë vitit dhe pjesa malore në një periudhë tjetër vitit, duke shfrytëzuar faktin se në këtë hapësirë përbashkët ka më shumë atraksione turistike, qoftë natyrore, qoftë të trashëgimisë kulturore, dhe duke shfrytëzuar faktin që nga vipamja e kuriozitetit për të zbuluar gjithë këtë territor, një ofertë turistike e përbashkët është më atraktive. Ne besojmë që është koha për të arrimar këtë traditë, po themi, dhe për të ndërtuar një ofertë turistike përbashkët me Kosovën. Së katërti, ne besojmë që ka një potencial tjetër kërcisht të pa shfrytëzuar që është potenciali i projekteve të përbashkëta infrastrukturore në nivel rajonal, ku bashkarisht me Kosovën, por edhe me shtetet tjera, ne mund të ndërtojmë një qasje të re ndaj bashkësisë evropiane, duke pasur parasysh se deri më sot gjithë rajoni ynë ka mbetur thjesht në nivelin e një hapësire politike, me probleme politike, me çështje politike mes veti, me zgjidhje politike, por nuk ka kaluar në nivelin e një hapësire zhvillimi rajonal ekonomik. Projekti i infrastrukturës hekurudhore është një projekt që ka mbetur vetëm në nivelin e një ideje dhe që të gjitha shtetet e rajonit janë të interesuar të arrimarin për të përfituar nga bashkëveprimi me Bashkimin Evropian. Po ashtu, ne sot kemi kujtesën e një deklarate që është bërë për zhvillimin e portit Shëngjinit dhe kthimin e tij në port i Kosovës. Një deklaratë e mbetur si shumë deklarata të tjera thjesht propagandistike. Po në fakt, zhvillimi i infrastrukturës portuale në Shqipëri është një potencial i pa shfrytëzuar dhe është një potencial për një qasje rajonale
dhe për të ndërtuar edhe këtu projekte të përbashkëta infrastrukturore që do të interesonin padyshim edhe Bashkimit Evropian. Së fundi është e domosdoshme që ne të ndërtojmë procesin për të bashkuar doganat. Jemi dëshmitar të konflikteve që përsëriten në dogan për çimenton, për pataten, sfundmi për miellin dhe të vështirësisë që kanë produktet për të qarkulluar në një treg të papenguar nga ky kufi dhe nga kushëzime doganore. E kemi verifikuar imësisht që Bashkimi Doganor është një hap plotësisht i mundshëm që nuk pengohet nga marrëveshja e stabilizimit asociimit dhe që nuk pengon rrugtimin ton drejt Bashkimit Evropian, përkundrazi krijon lehtësira për ta perceptuar dhe për ta përdorur kufirin si një vijë që nuk ekziston, në mënyrë që të gjitha prodhimet kalojnë nga Kosova në Shqipëri dhe anasjelltas, njësoj siç kalojnë nga Shkodra në Vlorë. Ashtu si kundër, besojmë se nuk është e parësyshme, por kjo është një ide që do të duhet konsultohet edhe me palën tjetër, pra me qeverinë e Kosovës, për të ndërtuar një komitet ndërshtetëror për parafrimin e legjislacionit. Parafrimi i legjislacionit tregtar që të krijoj mundësinë që mosmarrveshjet tregtare të shkojnë duke u eliminuar është i domosdoshëm dhe është plotësisht i mundshëm. Dhe të gjitha këto në fakt do të na japin mundësinë të shikojmë atë që ende nuk arrim dot ta shikojmë. Bashkimi Kombëtar për cilin flasim dhe fatkeqësisht përflasim në momente kur nevojat politike e mprehin gjuhën në drejtimin e gabuar të nacionalizmit, ka ndodhur si një fakt që na jep mundësinë të bashkëpunojmë lirisht në të gjitha fushat, që na jep mundësinë ta konceptojmë hapësirën që ndajmë me dy shteteve si një hapësirë të përbashkët për të krijuar një mirëqenie nga e cila përfitojnë shqiptarët dhe këtej dhe andej kufirit. Dhe nëse ne e arrim të shikojmë që Bashkimi Kombëtar mes Shqipërisë dhe Kosovës nuk është një fakt që quhet i kryer kur kemi një qeveritë përbashkët dhe një mbret për të dyja anët në një territor të përbashkët, por është një vizionit ardhmes që quhet i kryer kur arrim që hapësirën ku jetojmë ta shfrytëzojmë maksimalisht për të gjithë aktivitetin ekonomik, tregtar, kulturor dhe shpirtëror të këtij kombi të ndarë në dy shtete. Kjo është në fund-fundit dhe fryma e Bashkimit Evropian, kjo është në fund-fundit dhe rrugtimi ynë i përbashkët drejt Bashkimit Evropian, dhe kjo është në fund-fundit dhe ardhmja e vetë Evropës mes kombesh që janë të ndryshme dhe jo i njëjti komb. Nëse ne jemi të zot që ta çojmë përpara këtë vizion, pa asë më të vogël ndryshim, fakti që jetojmë në dy shtete kthehet në një avantazh dhe jo në një penges për të administruar në mënyrë shumë më efikase potencialet që i konsiderojnë përbashkëta dhe që i zhvillojnë bashkarisht. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Në fakt më takon të flas për rishtas për një temë që është shumë e ndjeshme dhe përpasoi dhe shumë e debatuar sot kudo në mbar botën. Atë të borxhit publik. E ceku pak profesor Cani pak më përpara dhe dua të thellohem pak në një temë të nxehtë, në një temë të nxehtë diskutimi. Në vitin 2009, qeveria e Partisë Demokratike u zotua se do të mbante në nivellet 6% rritjen ekonomike dhe do të çonte borxhin publik në 50% të prodhimit kombëtar.
Në fakt, nuk bëri as njërën as tjetërën. Borgjin e dyfishoi, rritjen ekonomike e zvogloi sa sot mund të themi me trishtim se nuk e kalon ose me zi e kalon 1% rritje. Por çfarë erdhi përpasoi? Përpasoi erdhi një borgj i rënduar mbi kurrizin e ekonomisë shqiptare dhe qytetarëve shqiptar, një borgj të cilit tashmë i është hequr edhe tavani kufiri ligjor dhe ka përbër kjo një precedent të rrezikshëm për financat publike, i cili precedent të cilin akoma do ta kemi edhe për pak kohë si kërcënim. Zinxhiri i rëndë i borxheve për fat të keq nuk mbaron këtu, po mblidhet për ditë dhe më tepër në fytin e bizneseve dhe kjo vlerësohet të jetë një ndër situatat më të rrezikshme në ekonominë shqiptare për aq kohë sa kredite e këqija kanë prekur një shifër alarmante si që është shifra 24.4% e portofolit kredive, ose, thënë më thjesht, ka arritur në 1 miliard euro para të cilat në mënyrë të dyshimt do të rikthehen dhe do të mundësohen për të ardhur tek rishtas tek bankat. Por jo vetëm kaq, hallkat e këti zinxhiri kanë zënë frymën familjeve shqiptare, individve të cilët në pamundësi për të çuar deri në fund muajin, kanë marrë borxh në dyqane. Dhe kjo list borxhesh, kryesisht ushqimesh bazë, mbërrin sot cek një shifër të frikshme, të rëndë për çdo familje të zakonshme shqiptare, të llogaritur prej nesh rreth 150 milion euro. Në fakt, dikush mund të pyesi thjesht, si ka mundësi që ka mbritur ekonomia shqiptare në këto nivele? Shumë e thjesht. Më spari nuk ka mbritur qeveria të mbledh ato të ardhurat të cilat i ka pretenduar dhe i ka kërkuar që të jenë të qëndësishme, të mundshme për të realizuar shpenzimet që ka pretenduar të bëj dhe të cilat nuk i ka realizuar dot. Shpenzime të cilat janë bërë kuturu për projekte të cilat nuk kanë pasur studime, ku korrupsioni ka bërë kërdin, kostot të shtuara artificialisht në këto shpenzime, shpenzime shpeshherë të bëra për arsye elektorale, shtuar këtë mos realizimin e të ardhurave, kemi mbritur në një situatë që është realisht dramatike për ekonominë shqiptare dhe shumë shqetësuese. Në qoftë që do të flasim në terma ekonomik, mund të themi vetëm 2-3 shifra për të mundësuar një kuadër, një pamje të asaj që ka ndodhur sot. Situata që trashëgojmë ka të bëjë me një borxh i cili është sot 2 herë më shumë se sa vetë rritja ekonomike. Fatura që paguajmë vetëm e interesave në vitin 2012 është plot 3.9% e prodhimit kombëtar, ose, thënë në shifër absolute, 520 milion dollar. Shërbimi i borxhit i kushton sot çdo familje shqiptare rreth 60 dollar mesatarisht. Kjo është ajo që familjet shqiptare do të paguajnë vetëm për të paguar interesat e borxhit në një vit. Borxhi sot është i brendshëm në shumicë, mbi 61%, afat shkurtër dhe shumë i shtrenjtë. Çfarë do të thotë kjo për publikun? Kjo do të thotë që parat që gjenden në sistemin ton bankar merren nga qeveria, e cila e blen këtë para me një kosto shumë të lartë. Dhe këto para thithen nga qeveria e cila nuk mund të realizojë dot gropat e errta, të mbush dot gropat e errta ndryshe, duke lënë në të bardh investimet private apo biznesin i cili padyshim është dhe ai i etur për ta ndihmuar biznesin e tij me kreditmarrje. Por kemi thënë vazhdimisht që borxhi është një borxh i cili ka dhe një borxh të fshehur brenda tij. Më lejoni vetëm të përmend disa nga ato detyrime të cilat e kalojnë limitin e borxhit zyrtar që njohim ne tashmë të gjithë, që ka kaluar shifrën 64% të prodhimit kombëtar. Detyrimet papaguara për sipërmarrjet në punë publike të realizuara dhe të papaguara nga qeveria. Detyrime në rimbursim të tatimit mbi vlerën e shtuar. Detyrim i qeverisë ndaj të gjitha vendimeve të pa ekzekutuara të gjykatave.
detyrime në vendime të gjykatës kushtetuese apo të gjykatave të tjera në vendime në favor të kategorive të ndryshme sociale, detyrime ndaj institucioneve publike për furnizim energji elektrike apo ujë të pishëm, detyrime ndaj trashëgimtarve. Të gjitha këto janë pjesë e një borxhi i cili nuk duket, që shtuar atij borxhi që ne të gjithë perceptojmë, vim në një situatë dramatike e cila ka vetëm një zgjidhje: ristrukturimin e borxhit në asistencë të institucioneve ndërkombëtare, ristrukturim të cilin qeveria socialiste do ta bëj sapo të vi në pushtet. Faleminderit. Natyrshëm do vim tek nga borxhi, nga ngarkesa që çdo familje shqiptare ka me këtë borxh marrëmendës. Do të vim ke politika fiskale. Por ta thënë më thjesht me ju, dua që të tregoj se çfarë ka ndodhur në fakt me taksimin e të ardhurave nga puna, pra të individit të punësuar, çfarë ka ndodhur me taksimin e konsumit dhe çfarë ka ndodhur me taksimin e korporatave të bizneseve, pra të supermarketeve. Për të kuptuar se çfarë demodeli ka ndjek Partia Demokratike në fakt me qëllim në dëm të qytetarit të zakonshëm. Shumë thjesht me tre shembuj. Sot një mësues paguan taks në muaj rreth 25.000 lekë të vjetra më shumë se çka paguar. Që do të thotë, sot një mësues punon një muaj e pak ditë për qeverinë. E pra, sot një rrog paga e 12 shkon në favor të qeverisë. Ndërsa kryeministri paguan 69.000 lek më pak se çka paguar në muaj për shkak të asaj që ne i referohemi taksa mbi varfërinë, taksa e sheshtë. E pra, taksa e sheshtë e qëllimt ka përmbysur ngarkesën fiskale në kurizë të 95% të shqiptarëve, gjë të cilën ne do ta zhbëjmë që në ditët e para të qeverisjes tonë. Kjo natyrshëm ka përmbysur dhe kontributin në buxhet. Dikur ishte kompanitë kontribonin më shumë, sot kompanitë kontribojnë më pak. Në fakt kontribojnë më pak statistikisht, por dua t'ju jap disa shifra shumë interesante për të treguar se çfarë ndodh me kompanitë sot. Në qoftë se rëndom dikush mund të thotë që tatim fitimi sot është 10%. Jo të nderuar qytetar, nuk është 10%. Në qoftë se brenda kalkulimit, pra llogaritjes, do të fusnim gjobat që janë në 4 vite 280 milion dollar, kanë shkuar 300 milion dollar se këta nuk pushojnë së gjobituri. Po të fusim edhe llogaritë të tjera të parave, të eurove, të 150 milion eurove të parimbursuara pa drejtësisht. Po të fusim gjithashtu dhe shumën e papaguar për punët publike, statistikisht, këtu nuk po fus dhe nuk po llogaris taksën e kohës, taksën e korrupsionit akoma, po vetëm to që thash, taksa nuk është 10%, po është 22%. Së fundmi vim ke qytetari zakonshëm, ke taksat e konsumit. Në qoftë se kjo qeveri thot që unë i kam ulur taksat, jo, është dhe ajo që tha kryetari Partisë Socialiste, përkundrazi i kanë rritur të gjitha taksat. Kanë rritur taksën e biznesit të vogël duke futur 10% mbi 1.5%. Kanë futur të vëshën mbi qytetarin e zakonshëm, mbi avokatin apo mbi profesionet e lira, që nuk ka qenë. Këta kanë taksuar sëmundjen. Kanë vendosur të vëshë 10% mbi ilaçet. Mbi çdo ilaç që ju bleni dhe ne blejmë, fat në fatkeqësinë tonë, ne paguajmë 10% më shumë, vetëm se këta duan më shumë para t'i bëjnë rrushe kumbla. E me gjitha të prap nuk kanë arritur të mbledhin më shumë para, për kundrazi kanë mbledhur më pak para në përqindje të prodhimit të brendshëm bruto. E fundit, që është shumë e rëndësishme, në çdo paket cigare, paguani tre fishin e taksës që keni paguar në 2005. Po. Vazhdoj më tej, e lexoj dhe kryetari, taksat nacionale janë rritur me herë. Taksa mbi e karbonit që i themin, mbi makinat. E rritur, tani u kujtua ta ul në muajin e fundit të qeverisjes së tij. E pra, ka qenë një politik fiskale
e cila e ka demotivuar, e ka shkatruar individin dhe qytetarin e zakonshëm shqiptar. Që në ditët e para të qeverisjes tonë, politika jonë do tjetë për një taksim të ndershëm për të motivuar individin dhe kompanit, duke hequr nga bara, nga kurizi i qytetarit, i të punësuarit dhe i kompanive, gjithë atë ushtri taksidarësh të cilët represojnë dhe e shkatrojnë për ditë ambientin e sipërmarrjes dhe e demotivojnë individin që punon. Faleminderit. Mua më duhet të flas për një element në dukje i vogël, po me shumë rëndësi në programin e Partisë Socialiste. Heqja e tatimit me vlerën e shtuar. Në dy element kryesor, heqja e tatimit me vlerën e shtuar për makineritë dhe pajisjet për sipërmarrjen dhe heqja e tatimit me vlerën e shtuar për të gjitha inputet bujqësore në mënyrë që të nxisim zhvillimin dhe punësimin në fshat. Çfarë shënjestrojmë me këtë heqje të tatimit me vlerën e shtuar? Uljen direkte të çmimeve të makinerive dhe të pajisjeve për gjithë sipërmarrësit në të gjithë degët e ekonomisë dhe njëkohësisht dhe për gjithë inputet bujqësore. E vërteta është që në vitet e fundit çmimet janë rritur 2-3 herë për fshatarin dhe kostoja është mjaft e lartë. Ku hiqen TVSH-ja? Unë nuk do t'i përmend gjitha për arsye se programi është i detajuar, është edhe i shpallur tashmë, por do desha t'ju përmend plerat kimik, farrat dhe fidanet, materialin gjenetik në blegtori, vaksinat dhe medikamentet e ndryshme, naftën e tjerë. Dikush mund të thotë që po mirë, po Saliu, se tani ai na është i pranishëm mëngjes, drek, dark, mes natë, kurdo. Nuk e kam harruar. E di që Saliu po flet tani për TVSH-n, po flet për heqjen e TVSH-s. Por do të mbaj mend, besoj, i gjithë publiku që është këtu, por dhe publiku i gjerë, mban mend që në dhjetor Partia Socialiste propozoi që të hiqej TVSH-ja dhe të përfshihej heqja e TVSH-s. Nuk u pranuan atë kohë nga Saliu, sepse nuk desh në atë kohë. Mirë, do thot dikush, ka ndruar mendje. Ka ndruar mendje, po është vonë, se nuk je pas një efekt për fshatarin tashmë. Por, mirë, do të themi, të paktën e hoqi. Jo, ka lënë prap një bisht nga më pas. Është bërë ligji, po s'të lë maliqi, se Saliu ka emëruar një maliq edhe një mon kukalesh, që ditën bëjnë listën, natën e prishin, sepse e ndërtojnë listën e makinerive dhe pajisjeve që do t'u hiqet të vëshëja mbi bazën e parimit, të korrim më përpara korrupsion dhe pastaj të mbjellin. Sepse me 24 qeshor e din që do ikin drejtim të paditur. Faleminderit. Është debati për taksat ka kohë që diskutohet. Qeveria ka pretenduar gjithmonë se ka ulur taksat, por në të vërtet, ajo çfarë ka ndodhur në Shqipëri që pas 2005-s, në radh parë kemi spostim të barrës fiskale nga të ardhurat direkte tek konsumi. Pra, praktikisht në Shqipëri, si që shikohet dhe aty në grafikun e parë, duke filluar që nga viti 2005, më shumë se gjysma e taksave që mblidhen në Shqipëri, janë tatimi vlerën e shtuar dhe akcizë. Por tatimi vlerën e shtuar dhe akcizë janë taksa konsumi, të cilat i paguajmë të gjithë. I paguajmë dhe pensionistët, edhe të papunët, edhe njerëzit që jetojnë me 20.000 lekë ndihmë ekonomike në muaj, sepse TVSH ka dhe fatura energjisë, TVSH ka dhe fatura ujit, TVSH ta i vendosën që para 2 vjetësh edhe shërbimit shëndetësor dhe barnave. Pra praktikisht, sot, taksat i paguajnë më të varfrit. Dhe për më tepër, nëse do të flasim për vlerën që kanë taksat ndaj të ardhurave mujore, që shumicës dërmuese të familjeve shqiptare, ne kemi një taksim që në fakt është regresiv. Sa më pak të ardhurat kesh, aq më shumë taksa paguajnë në fund të muajt në raport me të ardhurat që ke. Çfarë duam të bëjmë ne? Ne duam të ndihmojmë në mënyrë të drejtë për drejtë
buxhetet familjare në Shqipëri. Kemi thënë, do të heqim tatimin me vlerën e shtuar për disa ushqime të shportës bazë dhe do të përgjysmojmë për disa tjera. Pra, edhe për miellin, edhe për sheqerin, edhe për orizin, edhe për vajin vegetal. Saliu ka filluar të thotë që ne kshu do të pengojmë prodhimin vendas. Po, besoj se ne këtu jetojmë. A prodhohet më sheqer në Shqipëri? Kë fshatar shqiptar po pengojmë ne se po i mbetet sheqeri pa shitur? A prodhohet më oriz në Shqipëri? A ka më vaj vegetal të prodhuar nga lule diellin në Shqipëri? Jo, nuk ka. Pra, ne nuk e pengojmë prodhuesin shqiptar. Sigurisht, po e përsëris, do ta heqim të vëshën për ilaçet dhe shërbimin shëndetësor. E vendosën në dhjetor 2010 dhe na thanë që do vendosin të vëshën edhe do ulen çmimet e barnave. Doli e vërtet që ishte gënjeshtër. Gjithashtu, ne mendojmë se është domosdoshme të ndihmojmë konsumatorët familjar edhe me faturën e energjisë elektrike. Kemi një program të plot për rimëkëmbjen e sistemit tonë energjetik, i cili sigurisht sa keq është situata do doj kohën e ti, por mendojmë se familjet shqiptare mund të ndihmohen në mënyrë më të drejtë për drejtë duke ulur tatimin mbi vlerën e shtuar për faturën mujore të energjisë elektrike. Faleminderit. Tani, këtu është një moment që faktikisht ndanë në mënyrë shumë të qartë ne dhe ata që qeverisë. Për ta, kush fiton më shumë, duhet paguaj më pak. Kush fiton më pak, duhet paguaj më shumë. Në për çdo njeri, kjo duket diçka shumë e çuditshme dhe sigurisht e pa drejt. Si ka mundësi që ata që fitojnë më pak, të paguaj më shumë? Si ka mundësi që pastrusja e kryeministrisë të paguaj më shumë taksa se sa kryeministri? Si ka mundësi që një mësues në fshat paguaj më shumë taksa se sa ministri i arsimit? Si ka mundësi që një infermiere paguaj më shumë taksa se sa ministri i shëndetësisë? E pra, ka mundësi dhe kjo ndodh qysh prej vitit 2007. Në vitin 2007 u vendos taksa e sheshtë. Dhe u vendos që pavarësisht se ti merr një rrog që është për të mbijetuar, ti do taksohesh më shumë se sa ata që kanë rroga që ju japin mundësi të jetojnë, të udhtojnë, të vishen dhe t'i çojnë fëmijët ku të duan. Po ashtu, kjo ushtri edhe tek supermarket. Ne sot kemi rreth 400.000 shqiptar të moshuar në moshpune apo fëmijë që përfitojnë drejt për drejt nga biznesi vogël. Sepse prindrit kanë hapur një dyqan, kanë hapur një aktivitet, janë vetëpunësuar, apo kanë punësuar dhe në një tjetër, dhe nga këta ardhurat e këtij aktiviteti, mbajnë familje. Quhen biznesmen të vegjël, po në fakt janë thjesht shqiptar të vetëpunësuar. Tani, me këtë sistem të taksës shesht, një ushqimore në Elbasan, që ka dhe barën e të mërshme të librit të veresies, paguan më shumë taksa se hotel Sheraton në Tiranë. Një furbuke aty në lagje, që ka siklete të mëdha, për shkak se është rritur çmimi i miellit, për shkak se është rritur çmimi i energjisë, për shkak se njerëzit, siç na tregoi kur ishim me qazimin, një zonjë në një furbuke vin dhe tani më nuk e blejnë më bukën të plotë, por blejnë riska bukën.
të paguaj më shumë taksa se sa të shpaguan 15 kaq. Kjo duket absurde, por kjo është vërtet. Dhe ne jemi në krahun tjetër. Ne themi, jo, ata që fitojnë më shumë, duhet paguaj më shumë. Duke u nisur nga kjo, çka ne zotohemi, është që mbas 23 qershorit të ndërtojmë një sistem taksimi të ndershëm dhe të ulim barrën e taksave për 95% shqiptarë. Vetëm nga sistemi i taksimit ndershëm, një mësues apo mësuese që sot punon një muaj e gjysëm për qeverinë, pra dikur merrte rrogën e 13, tani rroga e 12 dhe diçka nga rroga e 11 shkon në taks, vetëm nga sistemi ynë i taksimit ndershëm të fitoj direkt një rrogë më shumë qysh në vitin e ardhshëm. Dhe kështu të gjithë rrogtarët deri në atë nivel që ne e kemi përcaktuar si shtresa e mesme në Shqipëri. Sigurisht që kjo do të sjellë që deputetët, ministrat, kryeministri, presidenti dhe të gjithë ata që kanë rrogat këtij niveli të paguajnë më shumë taksa. Dhe kjo është logjike. Sepse praktikisht jetojnë më mirë, nuk janë në kufit e mbijetesës dhe përfitojnë më shumë nga ky vend. E njëta gjë në fshat. Sepse duket sikur në pamjet parë fshati nuk paguan taksa. Keni dëgjuar besoj, thonë, nuk paguan. E vërteta është ndryshe. Fshati paguan taksat e fsheta. Paguan taksat e fsheta që janë ato që përmbledhen në atë emrin TVSH, që është tatimi i vlerën e shtuar, por që në fakt është i taksë fshet. Është taksë fshet që e paguajnë gjithë. Çdo njeri duhet ta di që kur i vjen fatura energjisë, aty brenda ka i taksë. Nuk është vetëm çmimi i energjisë, është edhe 20% taksë. Kur i vjen fatura e ujit, aty brenda ka i taksë. Kur pi një kokër nga ato të vogla për tensionin, pensionisti, aty brenda ka një taksë 10% që merr shteti. Edhe aty, ta e kokra vogël. Dhe kështu ka taks për plerat, për farat, për naftën. Madje nafta ka një taks të fshet, të dyfisht, që është taksa, ajo aksiza, është edhe taksa e qarkullimit. Ne dëgjojmë shifra që shkojnë duke u shtuar. Në fillim fare, ministri i bujqësisë thoshte kemi ndihmuar 12.000 familje. Pastaj e bëri 25.000. Saliu e qoj 26.000. Ndërkohë që ne do ndihmojmë direkt me sistemin ton taksimin ndeshëm 312.000 familje që jetojnë në shtat. Duke ulur kostot e prodhimit. Ashtu si kundër ta heqim taksën e smundjes. 10% në çdo aspirin. 10% në çdo ilaç tensioni, 10% në çdo lloj ilaçi. Apo në çdo lloj shërbimi shëndetësor. Kjo sigurisht do sjell një lehtësim. Sikundër ne do të ndryshojmë edhe sistemin e taksimit për biznesin e vogël, duke a hequr tërësisht taksën e biznesit të vogël. Pra, duke i dhënë mundësi, se në biznesin vogël sot, nuk ka vetëm taksën e sheshtë. Taksa e sheshtë është një gjë e habitshme, por kaq indiferent dhe kaq brutal janë këta me pjesën më të dobët të shoqërisë dhe me pjesën më pak të mbrojtur, saqë sot e kanë biznesin vogël në sistem taksimit dyfisht, është antikushtetuese.
paguar një taksë që quhet taksa biznesit vogël, që nuk është taksa e shesh, është tjetër kjo, shtesë. Dhe paguan dhe taksën e shesht. Ne do ta heqim fare taksën e biznesit vogël, ndërkohë që tek taksa tjetër që është taksa mbi fitimin, e cila sot është 10%, do ta ulim dhe atë. Dhe do t'i krijojmë mundësi të vetpunësuarve që të fillojnë të marrin frymë dhe do t'i krijojmë mundësi të rinjve që ta imagjinojnë veten sipërmarrës të vegjël, por duke pasur nxitjen se do fitojnë lek. Jo të shkojnë të hapin një dyqan dhe të falimentojnë brenda 3 muajsh, apo të shkojnë të hapin një ushqimore dhe pastaj të gjenden të zhytur në borxhe për shkak se nga janë ju japin njerëzve pa ushqime, borxh, pa lek, dhe nga tjetër marrin borxhe për të paguar taksat sepse janë në borxh me ata të shumicës. Gjithë ky cikël kërkon një zhvillim të ri. Dhe ne do ta fillojmë këtë zhvillim të ri duke e prishur këtë cikël dhe duke ndërtuar sistemin e taksimit ndesh. Atëherë, unë doja të shtoja dhe një dy detaje të tjera, duke qëndruar përsëri këtu tek taksa e biznesit vogël, duke qenë se ekonomia shqiptare dominohet nga biznesi i vogël, janë rreth 73.000 biznese të regjistruara si biznesi vogël në Shqipëri, me anë të cilave, siç e tha dhe kryetari, jetojnë rreth 400.000 njerëz në Shqipëri. Mirë po, çfarë ka ndodhur me biznesin e vogël gjatë këtyre viteve? Në vitin 2005, qeveria e përgjysmoi taksën e biznesit të vogël, nga 3% e bëri 1.5%. Mirë po, në fakt, nga ana tjetër, çfarë bëri? I konsideroi këto biznese tek pjesa për të tatuar mbi të ardhurat, dhe ndërkohë, në 2009-ën, e uli pragun e xhiros vjetore për të aplikuar tatimin mbi vlerën e shtuar, pra TVSH-n. Kështu që të gjitha këto ndryshime, çfarë bën? E përkeqësuan situatën për sa i takon biznesit vogël, e bën më të vështirë barra fiskale që paguan të biznesi i vogël në raport me xhiron vjetore, ishte më e rëndë se sa taksat që paguanin bizneset e mëdha, gjithmonë në raport me xhiron vjetore. Kështu që për ta zbutur këtë situatë të biznesit të vogël, si që tha kryetari, ne propozojmë në programin ton që të hiqet taksa e biznesit të vogël. Dhe në fakt, për këtë situatë të vështirë, për ta konkretizuar me një shembull, ne kemi disa shifra nga Bashkia e Elbasanit. Në vendimin që u mor në vitin 2009 për të ulur pra këtë pragun e xhiros vjetore, midis 5 milion deri në 8 milion, shumë biznese u konsideruan biznese të mëdha. Pra bizneset vogla që i takojnë këtij intervali u konsideruan biznese të mëdha dhe çfarë ndodhi? Këto u përfshin krejt në një tjetër sistem pagesash, në një tjetër skem pagese, taksave. Konkretisht nga rreth 3.100 biznese të vogla që operojnë në qytetin Elbasanit, rreth 150 biznese të vogla u konsideruan biznese të mëdha dhe u përfshin në tjetër skem, pra në një skem shumë të vështirë që gati e trefishoi barrën e tyre fiskale në raport me ato që paguanin përpara se të ndryshonin këto ligje, këto vendime. Nga ana tjetër, edhe Bashkia e Elbasanit pati një dëm të madh ekonomik, rreth 11 milion lekë të reja, por ajo që ka ishte më e rënda dhe më e vështira ishte që këto biznese u shkuan drejt falimentimit për shkak të vështirësive të mëdha dhe pamundësisë për të përballuar këtë barrë të madhe fiskale. Atyre, propozimi ynë për ta hequr taksën e biznesit të vogël, në fakt përkon shumë mirë dhe me një konstatim të studimit të USAID-it në vitin në shtator të vitit 2012, për të bërë pikrisht këtë, për të hequr taksën e biznesit të vogël, pasi kjo nuk ka rezultuar efektive. Dhe në fakt, Partia Socialiste i ka marrë të gjitha masat që ajo diferencë në buxhetin e njësive vendore që vjen si rezultati heqjes së taksës së biznesit të vogël, të kompensohet me anë të zbatimit të parimit të taksave të ndara. Që do të thotë që çdo njësi vendore do të marrë një pjesë të të ardhurave që arkëtohen nga të ardhurat mbi tatimin e të ardhurave personale. Kështu që në këtë mënyrë do të kompensohet dhe situata do të jetë më e mirë dhe për biznesin, por dhe për qeverisjen vendore. Faleminderit.
flasim për model ekonomik, flasim për politika fiskale të mira dhe sigurisht kur flasim për këto nuk mund të mos flasim për administrimin fiskal. Sepse sado e mirë të jetë një politikë fiskale në favor të qytetarit, nëse nuk shoqërohet me një administrim efikas, eficient dhe të pakorruptuar, atëherë sigurisht që edhe politika e mirë fiskale zhvlerësohet. Unë ju solla disa shifra se çfarë ndodh sot me administrimin fiskal. Sot administrimi fiskal është represiv, është selektiv dhe është i korruptuar. Dhe është një nga arsyet, jo vetëm si politike keqe, po dhe si administrimi keqe, ku si përmarja ndodhet në peshën e rënd të represionit të administratës tatimore. Ndërko, një shifër e cila nuk mund të mos lihet pa përmëndur është gjysma, ose më mirë po e o them sakt fare, 4.760 biznese, pak më shumë se gjysma e bizneseve të mëdha, kanë gjoba maremëndse të cilat ka dhe raste që shkojnë dhe 300% e fitimit, vetëm për shkak të një administrimi fiskal të korruptuar. Ne, në Partinë Socialiste, jemi të bindur që pa një administrim eficient, efikas, nuk mund dot të ekzekutojmë reforma dhe politikat të mira fiskale në favor të biznesit, në favor të sipërmarjes dhe në favor të qytetarit shqiptar. Po t'i referohemi një nga elementet. Sot në këtë administrat, ka një sistem referencash i cili ka rrëzuar pikërisht atë parimin kryesor të administrimit. Vetë deklarimit i cili sjell shëndetshmëri në politika fiskale dhe në administrim fiskal. Po, në përmjet referencave, madje në përmjet zbatimit të tyre selektiv, biznese në të gjithë vëndin, sigurisht dhe këtu në Elbasan, ashtu si qëta dhe e visi, vuajnë represionin e administratës fiskale e cila sot është të jetë e politizuar. Gjë që sigurisht do të filloj të gjbohet që ditën e parë të qeverisjes së Parti Socialiste. Ne synojmë që ta zvogëlojmë dhe ta zhdukim atë taksën e madhe të kohës që vjen dhe të korupcionit, që vjen për shkak të keq administrimit. Dhe në programin tonë, ne duam të kemi një administrat fiskale të bashkojmë tatimet dhe doganat në mënyrë që të afrojmë për si përmarjen, për individet, një administrat solide, efektive dhe të drejt për drejt në mënyrë që të reduktojmë koston e kohës, koston e punës. Së fundmi, një elementet që ne mendojmë do të bëjt diferencë, është edhe këshilli kombëtar, i cili do tjetë këshilli kombëtar me si përmarjen, i cili do tjetë jo më një institucion, një mbledhje ad hoc, po do tjetë një institucion i përhershëm dhe do të mblidhet së bashku me Kryeministrin e Shqipërisë njërë në muaj për të qarë hallet. E fundit, po jo më pak e rëndësishmja, kjo administrat sot ka pa parashikushmëri e cila ka krijuar dëm serios të biznesi. Vetëm legjislacioni fiskal është ndruar 76 herë. E pra gjë që do të zhbohet që ditët e para të qeverisjes së Partisë Socialiste. Faleminderit. Kryefjala e programit të Partisë Socialiste është dhe do të jetë punësimi. Shqipëria për fat keq, megjithëse ka treguar se është rritur ekonomikisht të paktën deri në vitin 2008, nuk e ka përkthyer këtë rritje në punësim. Në fakt, qeveria demokratike erdhi në fuqi në vitin 2005, jo vetëm me premtimin se do të qeveriste me duar të pastra, por edhe me premtimin se do të punësonte dhjetra mijëra qytetarë shqiptarë. Pretendoi se do të punësonte në katërvjeçarin e parë mbas 2005-s 80.000 dhe pretendoi se do të punësonte 160.000 për vitet e qeverisjes nga 2009 deri më sot. Në fakt, nga vetë dhënat zyrtare, ashtu siç dhe përmendi kryetari Rama, rezulton që 51.000 vende pune sot në Shqipëri për fat keq janë të humbura. Dhe me insistimin tonë
në këtë kryefjalë, me insistimin ton se punësimi do të jetë shtylla kryesore e rrugëtimit ton drejt një qeverisje shumë më të mirë, Partia Demokratike e qeverisja e saj u shtyn, u nxituan që këto ditët e fundit të pretendonin se jo vetëm kishin krijuar 200.000 vende të reja pune, por se do të krijonin dhe 250.000 në të ardhmen. Për fat keq, të dhëna zyrtare të një statit përtej ndryshimit që i bëri mbas 4 ditë pushim në faqes zyrtare, hedhin poshtë këto pretendime të kësaj keq qeverisje. Shqiptarët sot janë të papunë, dhe jo pak, por 1 milion vetë. Në 3 veta sot një i ri është i papunë, dhe në 2 veta sot një grua është e papunë. Por qeveria rreket të devijoj nga këto të dhëna të trishta, duke thënë se në fshat janë të gjithë të punësuar, dhe të papunët ndodhen vetëm në qytetë. Vetëm për faktin e thjeshtë se fshati, kush është mbi 18 vjeç, disponon një copë tokë dhe konsiderohet në këtë mënyrë një punësuar. Ne do ta ndryshojmë këtë perceptim të gabuar që qeveria ka për fat keq për punësimin, duke treguar se që një i ri mbi 18 vjeç i aftë për punë, të mund të konsiderohet realisht i punësuar, duhen të tjera kushte, të tjera incentiv për ta bërë këtë. Norma zyrtare e papunësisë në fakt e nxjerrë sot në të gjitha dhëna zyrtare duhet të ishte një tregus i cili duhet të tregonte realisht, të pasqyronte realisht realitetin e punësimit në Shqipëri. Sipas gjithmonë të dhënave zyrtare, kjo normë papunësie ra nga 14.1% në vitin 2005 në 13.3% në vitin 2002. Pra bazuar edhe në këto të dhëna, tregohet në fakt realiteti i trisht i mungesës së punës në familjet shqiptare. Sigurisht që qeveria e Partisë Demokratike është kontradiktore, si në matjen, ashtu dhe në prezantimin e këtyre të dhënave, por kjo është një arsye më tepër që ne të japim premtimin se do ta dhjetëfishojmë financimin për punësimin dhe se në 4 vitet e qeverisjes së Partisë Socialiste, të punësuarit e rinj në ekonominë shqiptare do t'jen plot 300.000 vetë, që është një shifër ambicioze, por absolutisht jo e pamundur për të realizuar. Kjo do të bëhet realitet dhe do të fillohet me këtë piksynim të punohet që në ditën e parë të qeverisjes sonë. Faleminderit. Sigurisht që synimi për 300.000 vende të reja pune është ambicioz, ne jemi vendosur që ta mbështesim me burime financiare, me kapacitete administrative, me përmirësime ligjore. Jemi vendosur që edhe më shumë se gjysma e këtij punësimi të vinë në fshat. Me politika të drejtë për drejta që do të ndihmojnë të gjitha familjet fshatare. Kryeministri ishte dje në Shijak dhe vizitoi një fermë ku kishte lop. Tha atje që në këto vite kemi mbështetur, tha, 35.000 fermer që mbashtrojnë lop. Por, tha dhe një gjë tjetër, se kësaj s'mund të ndroj, thot, janë 212.000 familje që rrisin gjedhë. Por, vendimet e qeverisë përcaktojnë, merë ndim 10 lek për çdo litër qumësht, çdo njeri që ka të paktën 10 lop. Pra, edhe gënjeshtrat nuk arrin të bëj provën. Nëse kam bështet 35.000 vetë, për 10 lopë, bëhen 350.000. Në gjithë Shqipërinë janë 354.000 lopë. Pra, 35.000 familje kanë 350.000 dhe 177.000 familje tjera kanë vetëm 4.000 lopë. Janë shifrat e qeverisë. Pra, edhe gënjeshtrat nuk dinë si të bëjnë. Po edhe nëse kam bështetur 35.000, është një e gjashta, ta që duen edhe 6 edhe 5 mandate tjera 8 vjeçare që të mundim mbështesim gjithë ata që merren me lop në Shqipëri? Nuk mund ndodhi kjo. I bie që të shkojë Saliu i 110 vjeç. Ne kemi politika të drejtë për drejta për të mbështetur çdo që merret me bujqësi. Do ulim kostot në bujqësi. Të gjitha TVSH-t
i shpjegoj profesor Cani për inputet dhe për makinerit, pa asnjë dallim, sepse praktikisht Saliu mburret, po këtë vit e humbën njerëzit. Makinerit e dhjetorit s'mund t'i porosisin akoma, se nuk ka dalë lista e Ridvanit, se çfarë lloj traktori mund të blesh, se nuk mund të blesh ato lloj traktori. E di Ridvani çfarë lloj traktori do blihet në Shqipëri. Inputet nuk ka hyrë dhe kush mbolli mbolli me plera të shtrenjtë, pra dhe këtë vit s'ka asnjë mbështetje. Do t'ulim, do të heqim akcizën e naftës dhe taksën e qarkullimit, do të investojmë 160 milion dollarë për të rimbëkëmbur kullimin dhe ujitjen. Të paktën e diskutuam bashkarisht në Elbasan të shtunën se si përkthehet ky program kontar konkretisht këtu. Do të mbështesim daljen e prodhimeve në treg me një rrjet qendrash grumbullimi, ruajtje dhe tregtimi me shumicë, prodhimesh bujqësore dhe blektorale, me kapacitete frigoriferike, administrat tatimore, doganore dhe fitosanitare në to. Do të pesfishojmë financimin publik për bujqësinë. Do të mbështesim hapjen krijimin e bankës së zhvillimit rural dhe gjithashtu jemi të vetëdijshëm dhe të bindur që brenda 2 vjetësh do të përfundojmë procesin e dhënies së vërtetimeve të pronësisë mbi tokën. Faleminderit. Atëherë, siç e theksova në pjesën e parë të prezantimit, një nga shtyllat kryesore të modelit tonë të ri ekonomik që do të nxisë punësimin janë industritë prodhuese. Ne do të nxisim prodhimin, do të nxisim gjithashtu krijimin dhe konsolidimin e clusters dhe do të mbështesim investitorët dhe sipërmarrësit me terrene, do të mbështesim me godina të ndërtuara sipas kërkesave të tyre, sipas projekteve të tyre, por do të mbështesim dhe me formim profesional, sipas kurrikulave të hartuar nga vetë ata, sipas nevojave që ato kanë. Në 4 vite ne do të financojmë rreth 120 milion dollar. Ka do të thotë që do të krijojmë mundësi punësimi të drejtë për drejt për 40.000 vende pune dhe vende pune shoqëruese për 12.000 vetë. Ndërkohë, unë do të përmendja shkurt 4 sektorë që ne mendojmë dhe besojmë që do të na sjellin mundësi të reja punësimi. Konkretisht, industritë që kanë lidhje me detin, për shembull, industritë e peshkimit, por jo që të kenë lidhje me turizmin, gjithsesi sepse turizmi është një tjetër burim punësimi. Tjetër, kemi parashikuar rreth 11.000 vende pune që do të krijohen nga politikat e mbështetjes së turizmit gjithvjetor. Ne thamë që turizmi është shumë i rëndësishëm, por jo vetëm turizmi sezonal do të na krijojë mundësi të reja punësimi, por dhe punësimi gjithvjetor, gjatë gjithë vitit. Gjithashtu, 4.000 vende të reja pune do të krijohen nga zhvillimi i industrisë së teknologjisë së informacionit, për i cili do të vi në ndim të tregjeve të huaja, për nevojat e tregjeve të huaja. Dhe një pikë e rëndësishme, ku ne do të ndalemi, do të vëmë një theks kryesor, është reformimi i programit të ndihmës ekonomike. Të gjithë jemi të vetëdijshëm që shuma prej 4.000 lekë të reja që merr sot një familje në ndihmë ekonomike është e pamjaftueshme për të mundësuar një jetesë minimale, me kushte minimale, qoftë edhe për një njeri, dhe jo më të imagjinojmë një familje të tërë të mbahet me një shumë të tillë. Jo vetëm kaq, por zakonisht këto dhe keq përdoren në për arsye politike apo për arsye elektorale, sidomos në prag të fushatave zgjedhore. Atëherë ne kemi marrë të gjitha masat që ta zëvendësojmë këtë program të ndihmës ekonomike me mundësi reale për punësim. Këta njerëz kanë nevojë për mundësi reale për të punësuar. Dhe për këtë ne parashikojmë rreth 62.000 vende pune. Faleminderit. Folim për një çështje të re që duhet kemi ndaj burimeve natyrore, pasurive të vendit. Dhe qëllimi është cikël sa më i plot i përpunimit tyre këtu. Sigurisht që kjo ka nevojë që edhe nafta të përpunohen, po edhe mineralet të paktën të pasurohen, por edhe të përpunohen këtu. Dhe ne kemi një trashëgimi në industritë metalurgjike, por ajo ka lënë pastojat e veta. Ndërkohë, sipërmarrësit në këto industri na thonë që nuk mund të vazhdoj më me atë sistem të ngurt,
të pensioneve që është vendosur në Shqipëri, sepse realisht thonë, në këto lloj profesionesh, në një moshë të caktuar, është shumë e rrezikshme të punohet në to. Është e rrezikshme për jetën e njerëzve, është më e lartë shkalla e sëmundshmërisë dhe për këta si për marës kthehet në kosto më të lartë raporte apo invaliditete që duhet të pagojmë. Nga ana tjetër, kemi një dobëri që është, do të thoja, demografike dhe sociale. Ka disa profesione në Shqipëri ku praktikisht jetëgjatësia është ndjeshëm më e ulët se jetëgjatësia mesatare në Shqipëri. Do shta mund tjetë vërtet që duhet kemi barazi para shtetasve që të gjithë kemi tjetën mosh dalësh pension, po unë gjykoj që është po e që rëndësishme që dhe periudhën e gëzimit pensionit ta kemi të barabartë. Pra nëse disa njerëz jetoj në profesione që kanë një konsum fizik shumë të shpejt, atëre duhet vendosim që raporti midis viteve të pensionit dhe viteve të punës tjetë njësoj për gjithë. Pra nëse në profesionet zakonshme gëzohet pensionit 2-13 vjetë dhe dilet pension 65 vjeç, në profesionet që realisht njerëzit i rrojnë për fat keq më pak nga konsumi fizik në punë, ne do vendosim po këtë raport që do të thotë që në profesionet e minatorve apo të metalurgëve, me të dhënat demografike të Shqipërisë të 20 viteve të fundit, mosha e pensionit nuk mund të jetë më shumë se 58-59 vjeç. Mos e merrni këtë shifër si një angazhim që do të jetë mosha e pensionit 58-59, por merrni si një angazhim që padyshim mosha e pensionit nuk do të jetë më shumë se 60 vjeç. Mund të jetë dhe 57-58, do doj një analizë konkrete duke u bazuar në dhënat demografike të gëzimit pensionit dhe të viteve të punës. Në vazhdim e angazhimeve, ai që do të jetë një angazhim real dhe një zotim, është padyshim heqja përfundimisht e referencave aktuale që ekzistojnë në doganat e tatime. Ne jemi të vetëdijshëm sot se referencat janë kthyer në një mjet abuzimi politik, në një form korrupsioni dhe përpasoj janë një lak tjetër në fytin e çdo biznesi shqiptar. Në fakt, gjatë këtyre viteve, që nga viti 2005, ligjet tatimore janë ndryshuar nga qeveria demokratike plot 76 herë. Dhe ka qenë pothuajse e pamundur që këto ndryshime në këto ligje të jenë një bazë reale mbi cilën bazohet veprimtaria e biznesit shqiptar sot, sepse është kthyer në diçka pothuajse të pamundur për ta bërë këtë gjë. Ndaj kjo është një ka qenë një shtysë e mirë në një nga zotimet tona se ndryshimet ligjore që ne do të propozojmë me ardhjen tonë në pushtet do të hartohen përmes diskutimeve serioze, reale, ku komuniteti i sipërmarrjes do të ketë padyshim një rol vendimtar si komuniteti më i interesuar për këto ndryshime. Asnjë ligj fiskal nuk do të ketë një efekt të menjëhershëm, por do t'i lihet kohë biznesit sipërmarrjes që të informohet, të konsultohet me to dhe të përgatisë veten dhe biznesin e tij për këto ndryshime, gjë që do t'a lehtësoj më shumë biznesin shqiptar dhe do t'i jap frymarrja tij më të madhe. Ne do të rimodelojmë të gjithë zinxhirin që do të bëjë të mundur rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar si një problem madhor që sot është një lak tjetër në fytin e biznesit shqiptar për aq kohë sa qeveria shqiptare ka detyrime të jashtëzakonshme vetëm për shkak të mos rimbursimit të TVSH-s në raport me ta. Të gjitha këto, le të themi, lehtësira fiskale do të mund të kenë një efekt në raport me biznesin dhe sipërmarrjen shqiptare mbas 23 qershorit. Një miku im sipërmarrës përpara disa kohësh kur u hap ky debati taksa progresive, taksa e shesht, jo do rriten, jo do rriten, më tha as nuk më intereson fare sa është apo sa do jetë taksa, për sa kohë nuk
kam një qeveri që të më heqi qafe organet tatimore të cilat sillen në pronën time sikur janë në shpinë e tyre dhe më bëjnë të ndjehem sikur kam hyrë hajdutëshe në shpinë time. Duke shkuar më tutje, më të shpjegoj ditën e ti. Nisem çdo ditë në punë, në punën që kam ndërtuar vetë në këto 20 vjetë. Jam pronari një kompanie me 70 punonjës. Dhe shkoj në zyrën e pronarit, timen, për të filluar punën dhe jam gjithkohës me ankthin që të shfaqet sekretari do thotë erdhën. Dhe do hapet dera dhe do kemë përballë ose të njëjtën fytyrë, ose një fytyrë tjetër, ose një tjetër që më marrin në pyetje sikur jam i pandehur dhe nuk ikin nga zyra pa lënë një gjop në kërkim të një rushfeti. Tani, kjo është historia e gjithë supermarketëve që nuk janë klient të oborit të pushtetit. Është historia e shprehur me deklarata shumë të forta nga dhoma amerikane e tregtisë, nga Business Albania, nga dhoma gjermane e supermarketëve dhe nga vetë institucionet ndërkombëtare. Jetojmë një kohë të një gjuetie shtrigash ndaj biznesit, që bën që ajo taksa 10% me cilën krenohet qeveria, të jetë, siç e tha para dy ditësh një supermarket gjerman, një fantazi politike, sepse realiteti i supermarketit është realiteti i gjobave që e çojnë kontributin në buxhet deri në 300% nga xhepi i një supermarketi. Ndërkohë që mesatarja e taksës, sepse pavarësisht se shkruhet 10% taks, rëndësi ka sa nxjerr nga xhepi supermarketja në fund vitit. Pra mesatarja e parave që supermarketja i nxjerr nga xhepi për t'i çuar jashtë ose në buxhet shtetit, ose në xhepin e pushtetit, të korrupsionit, është 22%. 22%. Pa llogaritur këtu taksën e kohës dhe pa llogaritur këtu rrëshfetet. Flasim vetëm mbi llogarinë e parave të arktuara nga shteti në formë takse apo në formë gjobësh. Tani ka një problem themelor në këtë marrëdhënie që është problemi i administrimit. Pra përtej taksimit ndershëm qëndron sfida e administrimit, që do thotë e krijimit një marrëdhënie etike mes qeverisë dhe supermarketit dhe e vendosjes së supermarketit në piedestal përkundër kontributeve që ai jep rregullisht sipas ligjit për shtetin dhe e mos nxjerrjes nga supermarketja të kontributeve të sforcuara, siç janë gjobat, pa folur pastaj për rushfetet. Janë dy masa që ne duam të marrim. Njëra është një masë që e kemi lajmëruar në tryezën e dytë që bëm me supermarketin, unifikimi i administratës. Sot supermarketja ka një administratë tatimore bashkiake, një administratë tatimore kombëtare, pa llogaritur pastaj edhe pjesën e gjuetisë shtrigave, që është shtesë. Kjo çfarë do të thotë? Kjo do të thotë më shumë shpenzime nga paratë e publikut për të mbajtur në këmbë administratë. Kjo do të thotë më shumë zvarritje dhe më shumë trokitje në derën e supermarketit. Kjo do të thotë më shumë korrupsion.
Ne duam të ndërtojmë një administratë tatimore të unifikuar, vetëm një institucion, që dhe thotë kutët e njësis vendore dhe që i takojnë me ligjë bashkive dhe komunat. Por, duke ullur, ndjeshëm këtë arbitraritet dhe duke ullur, ndjeshëm gjithë të volumë të mafë zvarritje, por dhe një volumë konsiderushëm parash që argjohen për të mbajtur këtë administratë shumë të fryrë. E dyta, ne do të, dhe kjo është një gjere që se kemi thënë më para, por që është pjekur si ide, ne do të japim doganat në menaxhim të huaj. Do me thënë, do të administrojmë gjithë marrëdhënien e sipërmarrjes me doganën përmes një kontrate me një agjenci ndërkombëtare të specializuar, duke ulur në mënyrë drastike të gjithë atë korrupsion dhe atë arbitraritet që sot po i merr frymën sipërmarrjes në doganë. Historit e menaxhimit doganave nga agjenci ndërkombëtare specializuara në shumë vende, si vendi ynë, vende në zhvillim me probleme të mëdha korrupsioni dogana, janë histori që flasin për sukses dhe flasin për rritje shumë të ndjeshme të ardhurave në buxhet dhe njëkohësisht për një ulje shumë të ndjeshme të arbitraritetit dhe krijimin e kushteve të trajtimit të barabartë në doganë. Duke shkuar pak më tutje tek pjesa që më kanë ngarkuar për të folur për tek marrëdhënie me biznesin, duhet të them se përveç këtyre dy sistemeve të reja që ne duam ndërtojmë, me besimin që janë sistemet që e garantojnë transparencën dhe e garantojnë efektshmërinë dhe nuk janë personat, ne duam po ashtu të ndërtojmë një këshill kombëtar të sipërmarrjes, i cili të jetë një institucion i njohur nga qeveria dhe që funksionon në mënyrë sistematike, jo një këshill konsultativ i biznesit si ky që figuron në letër, po që nuk bëhet mend kur është mbledhur herën e fundit, por një këshill kombëtar i sipërmarrjes ku të dyja palët, qeveria me ekspert dhe sipërmarrja me përfaqësuesit e vet, të ulen një herë në muaj dhe një zyrë e këtij këshilli që do të garantojë funksionimin e përditshëm të marrëdhënies mes sipërmarrjes dhe qeverisë të jetë në këshillin e ministrëve. Kjo do të rris jashtëzakonisht shumë shkallën e informacionit të brendshëm nga sipërmarrja, do të rrisë jashtëzakonisht shumë vetdijen e gjithë administratës tatimore për ekzistencën e një kanali informacioni që bën që gjitha shfaqjet e arbitraritetit nuk mbeten rrugës dhe për këtë shkak qeveria qëndron e pa informuar ose nuk ndërtohen sisteme brenda sistemit që garantojnë rraf të mbyllur informacioni për të nxjerr sa më shumë para me korrupsion, për të mjel sipërmarrjen jashtë binarëve të ligjit. Dhe së fundi, ajo që besoj në atakon është që ndërkohë që flasim për taksim të ndershëm, ndërkohë që flasim për rritjet kontributit të sipërmarrjes, ndërkohë që flasim për domosdoshmërisë, dhe është një domosdoshmëri të ndryshimit sistemit dhe të vendosjes të sipërmarrjes brenda kornizës së vlerës së progresivitetit, ne duhet të garantojmë një gjë, që këtu nuk bëhet fjalë për të ruajtur këtë sistem, për të lënë gjërat të rrjedhin në të njëjtën formë, për të pasur këto xhepa të errët ku paraja e sipërmarrjes shkon jashtë buxhetit sipërmarrjes, por jo në buxhetin e shtetit, por bëhet fjalë për të ndërtuar një sistem tjetër, duke bërë që ai 22% që del në fund vitit nga xhepi, të jetë më i ulët.
Dhe nëse 10% që është më i lartë, është një taks që shkon për të mirën publike në përmjet shtetit. Dhe nuk është një barë mbi gjithë të barë që sirmarja ka sot. Dhe për këtë arsye, ne i kemi thënë sirmarësve dy gjëra. A, ne do të bëjmë, në funksion të taksimin ndeshëm, ne do të bëjmë një politik taksash me dy nivele. Ne, biznesin e vogël, nuk e konsiderojmë si përmarje, si gjitha tjera, por e konsiderojmë një hapsir vetë punësimi dhe për këtë arsye do t'a ulim ndjeshëm edhe taksën 10% mbi fitimin që ka sot. B, ne do të flasim për rritjen e taksës 10% për supermarjen, vetëm mbas 100 ditëve të para, kur ne do të japim supermarjes të gjitha arsyet për të parë me fakte jo me lafe, se sistemi i administrimit dhe se marrëdhënia me supermarjes dhe qeverisë, tani më e garanton rritjen e taksës prej 10% në një nivel që do ta dakordsojmë bashkarisht. Kjo është e ndershme dhe kjo është e drejtë për drejtë. Nuk është aspak për arsye elektorale, po është për të krijuar me prova bazën e argumentit që kush fiton më shumë duhet paguaj më shumë dhe supermarja, pra biznesi i madh fiton më shumë dhe duhet paguaj më shumë, por duhet paguaj me patjetër më pak se shpaguan sot deri në fund vitit, sepse nga një anë do t'i rritet detyrimi prej 10%, por nga ana tjetër do t'i ulet në mënyrë të konsiderueshme gjitha i volum lekësh që shkon për korrupsion apo për arbitraritet. Faleminderit. Janë disa probleme themelore që ha sot supermarja, vendasi apo dhe investitorët e huaj. Ne edhe në kontakte drejta që kemi patur me shumë prej tyre, kemi konstatuar dhe bërë me dije publikut që nuk është taksa e sheshtë 10% ajo çfarë i tërheq më shumë investitorët. Dhe të paktën pas një periudhe jo të shkurtër, për fat keq, në deklarimet tona, në artikulimet tona, në analizat tona, po vinë publikisht edhe aktorët të tjerë. Dhe vendit nëna kanë të fundit listë. Pse? Edhe ata duan të kenë normë fitimi të ure, dhe shumë e lartë në Gjermani, po japë që ka probleme me korupcionin, me administratën, me çështën e pronës, prej një viti për fat keq dhe me sigurinë publike dhe krimin organizuar, por dhe me një element tjetër shumë të rëndësishëm. Shqipëria nuk ka ende një plan të përgjithshëm kombëtar. Në Shqipëri nuk je i sigurt të investosh diku, sepse nuk di çfarë do të ndodh tek hapësira fqinj. Ne jemi të vendosur që brenda 2 vitesh vendit të japim një plan të përgjithshëm kombëtar. Do të ndihmojmë këto. Diskutuam bashkarisht të shtunën këtu në Elbasan për nevojën e një qendre për punimin modern të mbetjeve të gurta. Është një problem i të gjithë qyteteve shqiptare. Na duhen 6-7 qendra të tilla. Sigurisht ky plan do t'i ketë dhe këto. Dhe do të ketë edhe nevojat e tjera në infrastrukturë, në bujqësi, në turizëm, në industrinë e detit. Faleminderit. Çështja e fundit që do të trajtohet, dëshiroj të them jo për nga rëndësia, sepse është reformimi i sistemit financiar, që unë e kam natyrisht për zemër dhe i kam përkushtuar gjithë jetën. E vërteta është që sistemi financiar sot është nën goditje, por ajo që është më e veçanta është që sistemi bankar po përjeton krizën e kreditimit, në fakt, për arsye se kredit me probleme tashmë kanë arritur 22.3% ose 1.3 miliard dollar,
ose e thënë ndryshe 1 në 4 kredimarrës është i pamundur për të shlyer në kohë kredin, ose nuk e shlyen fare atë. Dhe ky përkeqësimi i portofolit ka quar në kredi edhe më të shtrenjtë, edhe më të shtrënguar. Dhe bankat për pak me hile, do të thoja unë, për të nxjerrë atë fitimin e tyre, po shtojnë komisionet si ndaj biznesit, ashtu dhe ndaj individve. Kreditimi nuk është një çështje që na duhet për ta përmendur. Në fakt, mos kreditimi i ekonomisë dhe sidomos i ndërmarrjeve të vogla ose sipërmarrjeve të vogla dhe të mesme, ngadalson ekonominë dhe e fut tërë ekonominë në një rreth vicios. Duhet bërë shumë kujdes nga qeveria e ardhme për arsye se frenimi i kreditimit e zgjat shumë rimërkëmbjen e ekonomisë. Ndërsa në gjendjen ku jemi ekonomisë me kredi mund t'i duhen 1 deri në 3 vite për ta marrë veten, pa kredi mund t'jetë pa frikë deri në 1 dekadë rimarrja e vetes. Krizat e sistemit financiar janë 2 herë më të gjata nga ato të sektorit real të ekonomisë. Së dyti, reformimin e sektorit financiar do ta shihnim tek vetë banka qendrore, në 2 drejtime. 1, tek rishikimi i ligjit për Bankën e Shqipërisë, ku mendojmë që të forcohen standardet ndërkombëtare që duhet zbatoj ky institucion, si dhe shtimi i pavarësisë këtij institucioni për të bërë një zë edhe më eficient, edhe më i kualifikuar, por shumë më parashikues. Por ajo që ka rëndësi të jetë dhe i guximshëm, për ta thënë të vërtetën ashtu siç është. Dhe së dyti, me shumë rëndësi është që ne gjykojmë që tashmë ka ardhur koha për të krijuar një autoritet vetëm, të fortë, eficient për mbikëqyrje të konsoliduar të gjithë tregut financiar, pra përfshirë dhe bankat brenda. Së treti, reformimi i sistemit financiar për ne gjykohet tek liberalizimi i tregut financiar. Ne jemi për nxitje si të operatorëve të rinj të tregut financiar, për arsye se janë shumë pak nga ato që ka gjithë bota e zhvilluar, por dhe tek liberalizimi i licencimit të operatorëve financiar, sidomos atyre të mikrokredive. Ne gjykojmë që mund të 10 fishohen institucionet e mikrokredis dhe 10 fishohet dhe shërbimi i mikrokredis për ekonominë shqiptare. Institucionet e mikrokredis, ne gjykojmë që buxheti i shtetit mund t'i mbështes për vite 2014-2017, se atëherë do të mund të bëjmë buxhetin masi të marrim qeverin, me rreth 70 milion dollar në mënyrë që ato t'i përkthejnë këto në mikrokredi për ndërmarrjet e vogla të mesme, sidomos për zonat rurale urbane. Dhe së fundi ne gjykojmë, ashtu siç e tha dhe Iliri, për të krijuar bankën e specializuar bujqësore me shërbime të plota për fermerin, për arsye se 73.5% e fermerëve thonë që nuk kanë asnjë marrëdhënie me bankën. Kjo bankë bujqësore do të përkthehet në rritje prodhimi bujqësore blektoral, në përmirësim teknologjie, në rritje punësimi, në ulje varfërie. Dhe në fund fare do të desha të them që në hartën e Shqipërisë, për turpin ton ka filluar të përmendet vitet e fundit dhe që bankat bëjnë pastrim parash. Brenda vitit të parë të mandatit do të hiqet kjo fjali nga organizmat nënkombëtare që shkruajnë për këtë. Ju faleminderit. Mirë, atëherë ky ishte libri i katërt elektronik në versionet e plota. Të gjitha këto materiale do të jenë shumë shpejt të aksesueshme në websajtin e Partisë Socialiste. Do të vazhdojmë edhe me 5 libra të tjerë. Pavarësisht se këtu besoj u zgjatë më shumë se zakonisht për ju dhe ju falenderoj për durimin dhe për vëmendjen. Besoj e vutre që materiali është shumë i dëndur sepse ky është programi më i detajuar që një parti politike ka pasur në 22 vjet dhe praktikisht nuk është një program mirëfilli elektoral, por është një program qeverisës, është një instrument që ne e shikojmë
jo vetëm si një kontratë për ta vënë përpara shqiptarëve dhe për të marrë votën 23 qershor, por edhe si udhërfysin e procesit qeverisës pas 23 qershorit. Ne ju falenderojmë shumë për gjithë kontributin që kemi marrë edhe këtu në Elbasan, si në të gjithë Shqipërinë, në rrugëtimin e programit qysh nga drafti i 5 nëntorit 2011, dhe ju sigurojmë se sot ne jemi në kushtet kur mund themi që dhe për arsye të zgjerimit koalicionit, ky program është më i sigurt, sepse është më i sigurt fakti që nuk rrezikon të mbetet një ëndër në letër, por do të jetë një ambicie e përbashkët shqiptare që do ta realizojmë në realitet. Faleminderit.